A njeh dashuria moshë? Nuk e besoj që njeh dashuria moshë. Dashuria është ndjenjë, s'ka të bëjë kurgjo me moshën. Ndoshta mundet në stade të ndryshme me njoft pjekuri, po nuk e besoj që mosha mundet me ndiku në dashuri. Ndjenjat nuk pyesin edhe. Ti mendon, domethënë, që pa marrë parasysh sa vjeç jena mundëra mu dashuru? Besoj që po. Met? Edhe unë menoj se dashuria s'ka moshë, po deri te një moshë e caktume, ku prap është nashta problematike, është pak temë e komplikume. Është temë e komplikume, domethënë, ti po mendon që ka moshë, prap se prap, deri në një moshë të caktume, the? Ka, po. Ka moshë. Lule? Unë mendoj se me dasht mundesh në çdo kohë me dasht, por dashuria e vërtetë është ajo e para edhe vërteta, në moshën ma të mirë të rinisë, kur personi fillon të pjekut edhe të di se të ndajë të mirën edhe të keqen.